Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Jemi shumë mirë sot. Kemi nisur dhe ne dalim të shpërfituar komplet me rratë, me rimel të rënd, me lot, me fshehurat, nuk di domosdoshmë. Po pra, po do ti merr një pudër një gjëmë vetë nëse të mosh pak në kohën e bashkimit. Tani për nesër më ke dhënë dy porosi. Njëra është marr pudër, tjetra është marr krem. Au, po e harova kremin. Dy porosi kam për nesër. Dhe treta, këtë mos e vish më. Dhe katra, lutem, a mund të bëjmë një javë. Se fam të tretën. Ja pra ishte ajo. Ishte e mos e vish më. Oh my. E po jam. Jam me aty. Dhe e katërta, lutem, a mund të riprezantojmë javën tjetër edhe një herë që Ri është këngëtar. Po. Atëherë jo, ma nxirrni, ma bëni kuqje këtë. Bravo. Po, jam këngëtar. Kam studiuar, jam pianist. Gjinjen. Kam bër licej, kam bër akademi. Çfarë s'kam bër? Një të tërë, e mbushur me sukses, me diplomë. Është je thjesht gjenim duke prezantuar, por le të prezantojmë të ftuarin se e bëm lëmsh të zinu tha, ku do futem unë dhe për çfarë? Ku kam ardhur? Ku kam ardhur, për çfarë kam ardhur dhe si doja dal unë në këtë intervistë? Por, Elfis, mirëmëngjes, se erdhe, që ti të marrësh veten dhe të ambientohesh. Që ti të marrësh veten. Kolas, vazhdo fol, neve po i ekip. Po ja, të ndikim një kolas të Elfisit të kovrat që a i realizon. Kum një ke po tatu për mi, tatu që e pa të po për mu, po tregon për në zemër që ka ndru, kujtimet pun me pëshi, po nuk pun është i arru. Sëmë të ty me të pa Me ma hek pak mali Me mërzin se jam të plas Kishe kom plan me që mdrovesh Me mu ka në shku Me aqqu të ashtin të me se li Po shumë vonë kom kuptu Kjo së të ashti aqë që tu Po e kom shumë shti Po ti ma, ti ma Qish jetëm ti bamba Ke thonë që s'ki mënda Ta është një anda kara Me mu do Tash një si e jo në mos ka njët Thoshe se të du me të pas për jet Son të trobin tjetër kusht të prek Për kon jes bukuru Për kon jes bukuru Hazu, hazu Nësi jo për mu Alo Asa si interesa A e më gjallë Danës nuk e ndjallë ti e tërëp se ju këtu me mu Gjëza herë që e në bashko e s'pa e kuptu Dërsta e ke pak vështir që vë shumë ti mu afru Besar të, besar të Hera e parë që sot të të mbar E ti mu së të bani Po të të mbaj Lotë të termi tu Edhe pse nuk e imja Ti kur mos më harro A, sa fillum me... Gjikom, komplimente. Jo, unë kam vetëm një gjë. Aty në për studio, në për gjera, këndoni shumë bukur juve. Këtu, ma këndoni që këtu. Ta vërtetojmë që po. Êshtë të vërtet, janë të vërtet atë gjithë këtu që pa. Edhe të paralemroj që është kënë nga parë, o, se... Këshu apet dasma, kjo është kënë nga parë, ta një këtë gjithë, pas të kërë janë të tjera. Jo, mësë do këndoj dhe kjo këngëtari. Jo, jo, unë s'këndoj, jam keq me zëllë. Vete për piano. Po, po, në piano. Këngën e Elvanës, që kam pas bërë si na. Oke. Oke. Sigur në dy s'ki me gjithë, dashtë si e jo në mos ka njëtë, dojshë se të tu me të pas për jetë, së unë të truvin tjetër kusht të prekë, mali merë. Syt me t'pa, hat mungoj, darsi nuk jena ma. Më thoj shë tjel, thoj shë hal, e tani, të fjallë kujt kimja than. Sina, sina, Kur s'ka pasa s'ka me pas Sina, sina Sina, sina Ndoge më pulë ti Falim derit Falim derit Do marrë të mua tjerë Të kësë të dy jote Bëjmë një këngë të dy Do më ndo Këtë ja Shiko Kjo është elektricisti Nuk është më këngëtar Ajë që më shumë Nga, të nuk të do marrë Po shof që sot
ti. Po ngrihem shumë. Po, po ktheva që të shikoje copën e vet. Po, ke po. Këtë do thoja pra, po mi ti po ti ma ti s'm le të flas mua. Kjo copa sot ka dhënë një adrenalin ty. Po, unë do të flas fare, rritesh, ma do ta ngjis në trup këtë, nuk e hesh. E vut prej që tani nga coverat që bën Eldi që ndryshon variantet e këngëve, është bërë më virale temi në TikTok se sa vetë këngët originale që ato janë. E ke vënë këtë se ti e ke pasur këtë gjë që tek Samantha, tek këngë Samantës. Këngë Samantës nisi e gjitha. Ëh. Historia. Ideja. Unë kisha provim nesër. Po, merrni. Nuk më sova për provim. Po provimi është pjesë tjetër, fakt. Dhe më merrni kjo ide që kur dëgjova muzikën tash ti përgjigjen vonë telefonit se siç nisin fjalët. Edhe thash, po, po sikur të shkruaj unë fjalët e mia, aty nisi gjithçka, se unë thjesht këndoja coverat normalisht. Edhe thash, po sikur të shkruaj fjalët e mia dhe duke i përshtatur vetëm tingujve. Po. Edhe krijova merrën disa ide, po, dhe krijova atë video, në bazë asaj videos pastaj fillon gjitha duke shpërthyer, duke marrë se dalë me prisje. Ti e bëre duke prisje, fa, ajo ishte një video normale për mua. Po. Po. Po, qëllori që shumë njerëz e pëlqyen. Faktin që ishin dy versione që zërat të flisin me njëri tjetrën. Edhe ashtu vazhdoi. Madje mbaj mend që ka qenë vetëm asnjë minutë e nxjerrë publikuar nga Samantha atë periudhë. Ishte përpara. Po pra, para se të publikonte këngën, ka qenë vetëm disa sekonda kjo pjesa, që ti më pas bëre pjesën tënde të tekstit dhe kur doli kënga njerëzit ishin dhe komentet thoshin që pse nuk e prisni versionin tim, kujtoni se ishte më të vërtet pjesë e këngës origjinale. Po është interesant. Ishte të zgënjur paksa. Edhe unë isha i zgënjur. Dhe më pas si lindi ideja për këngët e tjera? Pastaj e peshë e si kjo dhe është dobë. Po, dhe mbajman tek videoja e dytë mbas Samantës. Kam pasur ide për një këngë të Melindës, edhe nuk dija si ta regjizoja. Por thjesht vazhdova me fjalët e mia, hoqa pjesën e asaj, shkruajta disa fjalë tjera dhe e këndova së dyti dhe pastaj morën. Po kjo si u prit? Edhe kjo po kaq mirë? Edhe kjo po kaq ajo tek e dyta në fakt u habita akoma më shumë se nuk kishte duet. Isha thjesht unë. Po. Edhe shkoi shumë mirë ajo. Kështu që edhe ti pastaj aty vendose që ishte diçka e re. Të bësh këtë lloj gjëje. Ishte diçka e re për momentin, sa tham se ideja kryesore është muzika. Po, muzika originale, por që edhe pasioni, edhe po përqente. Po sa të ndimon që i realizon në studio, sepse duket edhe ndikimi i teknologjisë, më kaj sa unë në arritë kuptoj si... A i kemi realizuar në studio këta, apo me efektet që mund t'japim programet të ndryshme në telefon? Se duket një efekt që është vendosë. Unë i bëj vetë. Një efekt. Ato janë disa, që ose unë fillo dhe t'i shpjegoj, po... Po ku, në telefon apo në një program në kompjuter? Këto registrime bërë në telefon, kurse miksimi, pjesa teknologjike bërë në kompjuter. Ok. Të programe që i përdorin dhe studiet e mëdha. Ok. On nuk jam në... Në cilin program në të lëmë të besin, në pilojnë. Logic Pro, ka e vërë. Logic Pro, ok. Kam përshtypjen se ti ndoshta e ke pasur që pasion i vogël pjesën e këngës. Shumë. Dhe mendojnë që tani të erdi një moment pëse ju ta shfrytëzosh duke qenë se ti e bëre këtë provë, këtë test, pra njerëzit po e përqafojnë edhe stilin tënd të kënduarit, se nuk është vetëm çështja tek ndryshimi i tekstit, po edhe tek mënyra. Ke menduar që të bësh një këngë tënde? Kam menduar. Ose një bashkëpunim, pëse jo duke qenë se ti ke pasur edhe këto... Por thjesht, në të fakt ka pasur disa biseda me persona që kam dashur të bëjmë diçka, por që edhe unë nuk kam qenë shumë fort i disponueshëm dhe e kam lënë, i kam shtyrë, nuk mund të përmendim më. Zura pozicion si Bora, unë tani si gazetare, dalë të them çik tek. Cilët janë këta? Jo. Ne tani duhet kemi diçka këtu. Me kompozitor, me këngëtar, me si janë këto biseda? Producent, më mirë akoma kush është kë? Ta mbaja edhe unë mendemin, do ta thoja. Ka pak. Por që kam zgjedhur që pres edhe më pak, ndoshta edhe një person tjetër. A mendon që mund të ishte rrezikshme të nxjerrë një material tëndin tani për të vetëm në arsye që mbase njerëzit krijojnë atë psikozën që ti tashmë merresh me këngë që janë gjatë famshme, ti fut tekstet e tua i përvetson le të themi dhe ato këngë ta kanë dhënë një lloj hapi që në start
Por një këngë re e jotja tërsisht nga zero mund të jetë pak më e rrezikshme. Mendon që është e tillë apo e kam gabim? Është e tillë, se edhe e kam vënë edhe re tek videot. Midis këtyre videove që janë me VIP-a këngëtar të tjerë, janë edhe disa pjesë të vogla këngë që janë krijuara në unë, që nuk shkojnë. Unë atë, si të thamë, ja he fajn vetës në një farë kuptimi që nuk është tamam e mirë. Po ndoshta ti nuk e gjetur këngën e dur, nuk e goditur më sakt. Nuk kam akoma eksperiencë në krijimin e një këngë origjinale. Se këtyre për shkakun unë kam marrë. Ti je kompozitor, se ti do bashkëpunosh me dikë që do ta krijoj këngën. Mund të bëhet edhe vet gjithçka. Mund të bësh edhe vet të gjitha, po ti që ke gjeni. Si kam bërë akoma në atë niveli, po mund të bëhet edhe vet. Ka plot artista që i bëjnë. Po, pa diskutim. Gjë që shikoj. Gjë që duhet të thënë në tillë raste është fakti që këto këngë shiten edhe nga vetë artisti. Pra, ke shumë e shumë këngë që nuk janë në nivelet e duhura, por ama ato ecin, sepse e shet artisti. Në këto këngë ti ke parë për shembull edhe në materiale të caktuara që njëra këngë të kanë ndihmuar më shumë se tjetra, gjithmonë flasim për këngë që janë të niveleve shumë të njohura në publik. Një këngë e një artisti ka ndihmuar më shumë se një këngë e një artisti tjetër gjithmonë për viralitetin në TikTok. S'ti të them me plot bindje që një artist më ka sjell akoma më shumë klikime vetëm nga emri. Se në qofse do të hyja dhe të shikoja artistat më të mëdhenj shqiptar, nuk është se varet. Varet thjesht nga muzika. Nga muzika dhe nga fakti që është një person që përbëhet duet. Qofse muzika më vonë është e bukur dhe njerëzit e kanë qef, atëherë thjesht ajo shkon. Elis Durata Duro kishte bër post videon tënde? Po. Ajo është duet. Ai është duet. Që unë u habita kur e pash. Edhe nuk e pash fare, më thanë në komente, që ka bër duet. Si u ndjeve? Mirë, patë një lloj. Patë një lloj. Ç'a ishte ky lloj? Ç'ishte ky lloj? Ç'a ishte këto lloje? Patë një shkëndij. Shkëndij shumë të madhe. Po, sa feedback ke ti aktualisht nga artistët? Cilët janë këta artistë që ty edhe të kanë shkruar, përveç se mund të të kenë bërë ripost materialet e veta? Ka artistë që të kanë shkruar, që të kanë komplimentu për coverin? Për shembull kjo më falë, kjo e Yllit, se ishim duke dëgjuar në smut, e ke sjellë shumë bukur. Shumë faleminderit. Ylli vetë, për shembull, ka reaguar? Ylli i bën reagim story. Ky djali. Ha? Ylli i bëm reagim storit. Tak një herë aty dhe kaq. Një zemër te story. Një zemër. Ose reagim është ai. Reagim. Kjo është gjë shumë e mirë. Po ata e bën. Shumë artista e bën. Do të thënë ty artista. Disa hedhin në përstorit e vet. Ne të njohim pra. Do të thënë nuk është se ti je i panjohur këto gjëra. Do të marrësh ndoshta pak guxim çik më shumë për t'i bërë. Edhe për të pasur më besim te vetja. Në bisedën ose në gjërat që ti the, kuptoj që do të arrish më të mirë, thua që duhet jemi i kopësitur tek gjitha anët. Ore, e thënë rrëmë, duhet edhe shapin e radhës o të djallë tani. E kuptoj. E pra. E kuptoj, shqiko, e zisi... E zisi nuk është se nuk ka faj, se në një trek shumë të ashpër tani, a i fillon edhe e ndjena të... Shkon që e ndjena të eksperiencë. Mirë, me gjitha të shqiko. Ja, tani e kuptove që kam qik eksperiencë. Me gjitha të, me gjitha të, a i ka një stil të veçantë, një stil që ecën me tregun. Nuk është, po themi, një këngëtar i një stili tjetër edhe ndoshta vështirë për të gjetur veten. Dhe për kësaj them që mundet të marrë hapin e radhës. Unë mendoj që me zërin që ai ka duhet të qëndrojë vetëm në balada, mendoj unë personalisht. A, këtu pastaj ti je profesionist, balada elektricisti tani. Balada të shkruan. Aty dhe është rat. Ai duhet të rri vetëm në balada sepse edhe ne si popull kemi një gjë, balada, domethënë. E themi të gjithë edhe kudo dhe bëhet gjithajo promo që jo duhen këngë për klube për kështu. Ne baladat kemi. E thënë trosh në mdesin për lotë e qyrë, se e vjetë në pikë në gjesit të ashtë. Ashtu, ashtu duhe, bravo. Do gjemë një rësy për ta dëgjuar atë baladën. Ne baladat duham, si popu. Po, dhe një lidhje. Po, do dorim ta dëgjonim dhe një balad të shkurtër nga ty. Një çfarë të duash ti. Nxjerrë një gjë nga sektari, jo të thënë. Gjë të re, nuk kam në sektar, por është... E marë komodinën, sot. Êshtë ka nga e Yllit. Në herë, që unë e kam bërë remix, si të thuash. Oke. A i mbaj me ndu në fjallet të shpjetja. I mbaj. Pa dhe po si mbaj të mënd të futu të Ylli. Ti bashkoj të dyja bashkë.
E na jerë, nëse po t'kujtohem unë na jerë Nëse pikën zemër, unë t'komit Besom se nuk ka njët më si atër E na jerë, e na jerë Na jerë nëse gjumi nuk po t'mer Për mu boko se natë nuk flej S'mu nëmim shëllë sytë se në ndër m'del Na jerë Noi ha. Po. Ne shiko. E kputi dhe regjin se shive si u bë studio. Wow, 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 me shija me gjëra. Des për këto gjërat. Nina mbaron fare. Na mbuluan në ar. Po. Të kapet të kolla bash gjithë. Gjithsesi është Këtu duket sikur duhet të ngrim volumin pak të Eldisit, sepse jemi mësuar që në telefon është edhe zëri vjen pak më lart. Mundohen pra të volumin, është problema i volumin. Dhe ke problem pra volumin. Kjo i volumin, është i problem. Normal. Po kjo është stili në fakt Eldisit. Ke shumë e shumë këngëtarë që në botë... Për e profesor, po formë më mbrollë. Ke shumë e shumë këngëtarë në botë që kanë atë stilin e vetë dhe kur ti i dëgjon në YouTube, thua me vete që ky pas ka një zë shumë madhë. Në të vërtet, ka një zë të vogël, ama është timbri ai që godet. Më kupton edhe tek Eldisi është ky rast që godet timbri. Vjen Tiranë. Futa në profesion tani, më shkruani kush do të kush. Vjen në Tiranë Eldisi, domethënë. Vjen pa diskutim që vjen. Mirë, ju kemi faleminderit që na erdhi pra. Më erdhi këtu në Tiranë, se Tiranë jemi edhe ne akoma. Ti je tani që herës tjetër që të na vish në studio të kesh këngën tënde. E do vish në studio për të promovuar këngën tënde, ne do jemi të parët që do promovojmë këngën tënde. Pa diskutim. Po të parët nuk diskutohet, po shkohet në vend tjetër, s'ka dytë. Jo, këtu një herë pastaj në vend tjetër. Në vend tjetër dihet, po dihet. Po presim, por gjithsesi, ne themi që jepi gaz tani për një ide tjetër tënden. Tënden. Okej. Sukses. Shumë suksese, shumë sukses. Faleminderit. Faleminderit për sot që erdhe. Dhe ne do të rikojmë të ndjes që të zgjuam kaq herët se na i the që në mëngjes. Të gjithë na e thonë, ne jemi mësuar me këtë gjë, kështu që Dhe ju vazhdoni. Ne të vazhdojmë programin. Dhe pas pak do flasim për inteligjencën artificiale, për të çmenduri të radhës. Ale Albania. Po si do ja bëjmë se ajo Denisa çfarë të fut në mendime? Të bën mos i njohësh më njerëzit që ke afër. Të na vinë një herë dhe ta shohim do na fusin mendime apo jo. Po, është si. Po mua më ka futur mendime ajo, unë një gjë do i kërkoj. Të më bëj një herë me flok. Atë të i kërkoj vetëm Denisës. Denisa, Andrej, këti djali. Sa të vish, flok dua. Falem dhe. Flok, asë gjithë. Qemi pas pak.